Kan jena mund mes të vlla. Policia mos ta mbrosi gjë. E këtij tërmeti ka qenë në Durrës, të drejtueshëm mbetin Adriatik 5.8 i shkallës së Richter, ndërsa sa i përket ndjeshmërisë, thonë sismologët vlerësohet 7 ballë. Në Tiranë dhe rreth 8 ballë në Durrës. Kanë qenë dy lëkundje të forta dhe më pas. 7 ballë ka 100 vjeç zbjen Shqipërinë. Që kanë qenë më të lehta. Tërmeti ishte diçka e jashtëzakonshme. Ishim në shtëpi. Edhe arriti të thamë çuka e kështu. Ishim në një ditë të drejtë me kolegën e Andre të Ligat. Boni ka ligë për